nga publiciteti dhe vijojmë një herë me rubrikën ka një surprizë për ty. Sot kemi të bëjmë me një histori falënderuese ku nxënësit kanë ftuar mësuesën e tyre. Sepse teksa shohim raste dinamizimi dit pas dite. Fëmijë që dënohen. Tanë, shahin në shkollë nga mësuesit e tyre. Qafën një kaq të vegjël dhe të papajshëm. Por, kemi dhe mësues dinitoz, të cilët na frymëzojnë. Sepse profesioni i mësuesit konsiderohet si profesioni më human në këtë botë. Dhe sot gjim rastin për të dërguar një gratulim mësuesve tanë apo për t'i bërë një telefonat. O që më kujtua mësuesja, mësuesja i në moza, si një moza, të përshëndes o yll, dhe një mozat i gjeni këtu afër planit të Valbona, dhe Valbona ka një bashkëshor i cili punon tek pasticeri Mandi, dhe përballë pasticerisë Mandi është klinika dentare Topi dhe Kurakuqi. Klinika e parë dentare dhe më e pastër. Harruan fare në emisionin tonë, më mirë le t'i ftojmë të ftuarit dhe mësojmë shumë rreth tyre. Lojina! Jera! Dhe Marsi! Jemi bërë vajzën të mirë apo jo? Po, bravo! Mirë pra, si ka e mësuesja jone? Mësuesja jone e ka e me Flavia. Përse jemi kaq falënderues ndaj mësuesës tuaj? Ne jemi kaq shumë falënderues ndaj mësuesës tonë, sepse ajo ka bërë gjithçka për ne dhe na ka falur shumë dashuri. Përse doni kaq shumë mësuesën tuaj? Sepse ajo ka bërë të pamundur që të na edukojë dhe na ka falur një dashuri të pafundme. Okej, le ta ftojmë mësuesën? Po. Martin? Po, Zotjani. Ka ardhur sot mësuesja Flavia? Zysh, Flavia është këtu. Le ta mirëpresim. Mësuesja Flavia, o zhyrë, përshëndetje. Kush më ndonë që ju ka ftuar sot? Atëherë, si ju nga që falenderoja ju që më bë pjesë sot këtu dhe ata që është në brafa sarpi. Se të dyta të dhe që nuk kam asë një vizit që nuk më ka zonjë gjumi natën, të duhet duar se kush më tjela tja, kështu që nuk më të japë një më fabre. Okej, dhe të hapët sarpi! O, të më gjithë të mija. Vajzat, kam për të dhe një mesaj. Dëshion të gjosh? Po. Okej. Mësuese, ne nga kam bitur e të takti, ne do të përfundojnë qdo gjë. Do të përfundojnë bojkotimet të teksteve ku nuk ishë mësuar, i ket nga ora e shumë gjërat të tjera. Gjithçka do të ndryshoj, koridoret, obori, rruga për të klasa, orendit. Por, vetëm një gjë nuk ka për të ndryshuar asë dhe njëherë. Dashuria, qortime dhe këshilla që ti na dhurove dashur mësuese, nuk do t'i harroj kurrë. Të falenderoj për atë që je dhe për atë që më ke dhënë. Të dua shumë. Oh, jam shumë e lumtur që më ke thënë këtë gjë. Dhe unë të dua shumë dhe të jam shumë mirënjohëse që ma keni bërë punën më të lehtë. Dhe të farë më të më të lehtë, dhe më jam shumë e lumtur që më ke thënë këtë gjë. Zysh, dua të shtoj edhe unë diçka. Nxënësit nuk ka arë kur mësuesin e tyre. Mësuesja është model për ta. Ne do t'jemi për herë në nga, që të patë për destarë. Falimderit për shdo një që nga të dërë. Falimderit për shdo këshirë, lëvdatë, që e tjene në dëshkimë. Kështu nga mësove se duhet të marrë një të seriosishtë. Nga mësove se duhet të marrë përgjësi për vetëm e tonë. Falimderit me gjithë dhejmër. Të dua shumë. O, edhe unë të dua shumë, edhe nuk i njëpse më falenderojnë, sepse atë fundë fundit, kjo është dhe të rajnë, kjo është misjallë njërë, për të bërë ju njërë e si të njërë.
për t'ju edukuar. Unë falenderoj shumë që ma bë dhe ju punën mua më të lehtë edhe çfarë më të ndemër. Se është atë në dhe më të qka. Falenderoj për çdo përgjigje që na ke dhënë. Falenderoj edhe për krahin që na dha aty ku kishin nevojë. Ti të dua shumë dhe ti do të ishe e rëndësishme në çdo hap të jetës time. Falenderoj. Si ti dhe si të gjithë në zëste, mi do t'i të rëndësishë për mua dhe surprizë që ju të trejave për sot, kam për të mbajtur gjatë të mënë, mos të dhemë gjithë jetë të tima, dhe jam shumë një nëse për që s'ka që të bëtë. Mirë bra, pahu kurgo, shkote bra për që mua në mësua së në duaj! Dhe mes një njohësh dhe dashurish, lotësh dhe lullesh, kështu mbyllet ky emision për sot. Miru pafshim dhe shihemi së shpejti!